Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Vlerat dhe mirësitë e Medinës dhe lutja e profetit sallallahu alaihi wasallam për bekimin e saj dhe shejtërimin e saj dhe ndalesën në të gjuetisë dhe të kputjes së pembe të saj nga të gjithë anët që ajo është e shenjtë. Pra Medinja e pejgamberit alayhis salam konsiderohet vend i shenjtë dhe i ndaluar njësoj si Mekka. Në rastin e Mekës ka origjinën më të thellë, që është ditën që Zoti ka krijuar qiellin dhe tokën, ndërsa në rastin e Medinës me ardhjen e pejgamberit sallallahu të si profet të si pejgamber. Pra ka të njëjtat ligje, të njëjtat rregulla. Nuk lejohet që të bëhet gjueti në kufit e haremit të Medinës, nuk lejohet që të kputen pemët e saj. Pemët që kanë mbierë vetvetiu dhe pemët e mbjella nga njerëzit. Normalisht Medinja ka vlera dhe mirësi të mëdha, mjafton për të fakti që në brendësi të Medinës dhe në dheun e Medinës është trupi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se Zoti i Madh e zgjodhi këtë vend për të qenë, si më thënë, vendi ku do të prehej trupi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht ka shumë hadithe që flasin për Medinën. Haxhit zakonisht ose para haxhit ose mas haxhit shkojnë në Medinë. Faktikisht nuk ka të bëjë kjo me saktësinë apo pasaktësinë e haxhit. Haxhi është i vlefshëm edhe po shkojë njeriu në Medinë, po njerëzit përgjithësi shkojnë sepse Medinja ka të pulsin e vetë pozitiv dhe ndjesinë e veçantë të çdo kujt që e viziton. Pra ashtu si njerëzit brenda Ka'bes ndjejnë qetësi dhe rahati, po kështu dhe njerëzit kur vinë në Medinë vinë dhe ndjejnë rahati dhe një qetësi. Dhe se për Medinën ka hadithe të shumta të cilat flasin për vlerën e saj, dhe ky kapitull është pikërisht për hadithe të cilat transmetojnë vlerën dhe mirësinë e Medinës. Çfarë bëjnë haxhit kur shkojnë në Medinë? Falin namaz në xhaminë e pejgamberit alayhis salam, pasi shpërblimi i namazit të është 1 me 1000. Vizitojnë profetin alayhis salam dhe japin atij selam dhe Abu Bekrit dhe Omerit radhiyallahu anhum. Vizitojnë sahabët në Beqia, vizitojnë sahabët në Uhud dhe falin namaz në xhaminë Kuba. Për gjitha këto ka transmetime të sakta dhe kujt i jepet mundësia futet edhe në kopshtin e xhenetit që është mes shtëpisë pejgamberit alayhis salam dhe minderit të tij sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ky kapitull ka vetëm hadithe të cilat flasin për vlerën dhe mirësitë e Medinës, po jo të gjitha hadithet, po një pjesë të mirë, sepse autori këtu ka kusht që hadithet që ka sjellë në këtë libër duhet të jenë të transmetuara në Buhari dhe në Muslim me të njëjtin tekst dhe me të njëjtin transmetim. Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu tregon se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna Ibrahima harrama Mekkah wa da'a laha wa harramtu al-Madinata kama harrama Ibrahimu Mekkata wa da'awtu laha wa da'awtu fi muddiha wa sa'iha mithl ma da'a Ibrahim alayhi salam li Mekkah." Ibrahimi alayhi salam me duat e tij dhe me lutjet e tij Zoti shejtëroi dhe ndaloi Mekkën. Dhe unë jam lutur për Medinën dhe Zoti e shejtëroi dhe e ndaloi atë. Jam lutur Zotit që Allahu të hedhë bekimin e tij në peshën e Mekës, njësoj siç është lutur Ibrahimi për atë të Mekës. Si më thon, çdo lloj gjëje që mund bëj njeriu në Medinë i jep Zoti bereqet, ecën, si më thon. Ky është kuptimi në përgjithësi. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë Abu Talhas: "Iltamiz ghulaman min ghulmanikum yakhdimuni." Më gjeni një fëmijë, një djalosh, domethënë, që të më bëjë disa shërbime. Thotë dhe unë, thotë Anesi, shërbeva pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ka shërbyer Anesi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 10 vjet. Radhiyallahu ta'ala anhu. Thotë gjova një ditë që pejgamberi sa sem lutej duke thënë:
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazani wal-'ajzi wal-kasali wal-bukhli wal-jubni wa dala'i ad-dayni wa ghalabati ar-rijal. Një ditë thotë dëgjova pejgamberin sa sem që po lutej duke thënë: O Allahu Zot, më ruaj nga brengat, nga mërzia, nga pa aftësia, nga përtatësia, nga kooperacia. Më ruaj o Zot nga stresi i borxhit dhe si ta themi shqip, ghalabet e rijal, kërkesa ose mbytja e burrave, pra në kuptimin me të ardhmë njerëz me të kërku borxhin vazhdimisht. Dhe kështu i vazhdova të shërbeja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa po ktheheshim nga Khayberi, thot Enes ibn Malik. Dhe erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Khayberi bashkë me Safijen, bijen e Huyejit. Hujeji ishte i pari i Khayberit nga hebrejt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori kocën e tij për nuse. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ecën bashkë me të thot Enesi derisa arritën në vendin e quajtur Sahaba, gatoi diçka dhe thirrri njerëzit që të hajnë prej ushqimit. Derisa pam Uhudin. Kur e pam Uhudin, Uhud është mal në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Ky është një mal që na do ne besimtarve, po edhe ne e duam atë. Derisa u futëm afër Medinës dhe u futëm në Medinë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Allahumma inni uharrimu ma bayna jabalayha mithl ma harrama Ibrahim Mekkah, Allahumma barik lahum fi mudhihim wa sa'ihim." O Allahu Zoti im, të lutem ty që ta shëtërosh çfarë është mes dy maleve të saj, ashtu siç u shëtëruar për lutjes së Ibrahimit Mekka. O Allahu Zot, bekoj banorët e Medinës në matjen dhe në peshën e tyre. Asim i tregon, i thash Enes ibn Malik radhiyallahu ta'ala, pejgamberi sa e ka konsideruar Medinën të shenjtë, tha po, dhe mi tregoi kufit, nga filan vend deri në filan vend, nga filan vend deri në filan vend. Pastaj tha Enesi radhiyallahu ta'ala, nuk putet pema e saj, dhe cili do që shpik në të ndonjë sajes në fe dhe në besim, fa alejhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Mbi të do të derdhet mallkimi i Zotit, i me lajkeve dhe i mbar njerëzimit. Pse ka qërond? Pse ka qërond? Nëse bëhet një sajes në Medinë, mallkimi i Zotit, mallkimi me lajkeve dhe mallkimi i gjithë njerëzimit, sepse Medini është shembull. Kush vjen në Medinë mendon se këtu është, si më thënë, modeli që duhet marrë si shembull, etaloni që duhet ta marrim edhe ta shpërndajmë në botë. Njerëzit nuk bën dot dallim, a është bidat ose është bidat, është sa jes, thotë ka bën Medinë, thotë pashtë Medinë. Për këtë arsye tha, mallkimi i Zotit qoftë mbi ata që sajojnë në fenë Medinë dhe i me lajkeve dhe i gjithë njerëzve, sepse bërja një gabimi të tillë në Medinë ku është pejgamberi alayhis salam nuk është si në vendet e tjera të botës. Ka dhe hadithe të tjera, për që do i lexojmë në vazhdim inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.